Oj lumi atë ku je, po të lutna si zotin. Ndihmo. Qërëm edhe ti mu pak, qysh po të qyri edhe unë ty për çdo ditë. Gjoma një qare. Ti je i madh, i plotfuqishëm, po të lutna si vëllaun, po të lutna. Çka ki o kumar që je çu me ato lutje e je ku lëshu shpina ti të lumit bi gajri ha. Oj Nrikull, më kanë kaplu 100 gajle, e jom bo me dal meq. S'më ka met tjetër veç me shku mu gju n'dritë. Po qaq ngusht ka ardh puna. Vallaj moj Nrikull, ma ngusht e mos ka ku shkon. Ha. Po more kumar, sa gjuhesh në dritë, se s'pi gjuhesh një pune. Oj lypa moj Nrikull, lypa po s'po muj me gjetë. Ata po dojnë me i folë në i gu të huje, unë s'po di. E me zotin, qysh po merresh vesh? Ato veç pe luti. Në ma plotësoft lutjen, demek më ka marrë vesh. E mos ma plotësoft, vallaj, vaj halli për mu. Po atë kom thonë bre kumar, sa herë ta kish naj dert, hajde te unë. Mos e mërzit zotin me ato cikrrime, lutjet ruj për ma vonë kur e ki një gajle ma të madhe. Po edhe unë pe lus moj Nrikull me ma lçu një gajle të madhe e me harru qëto të vogla. Hajde ti te Nrikla jote se ti hik, Nrikla ndati dorë me një. Qysh moj Nrikull? Ha. Çfarë halli? Që me Anisa? Nisja. Po nuk po di qysh moj... Nisja, shliro! Po. Po të ngoj me gjithë me. More me ngu e di që më ngon, se na tonë të ngojmë shoqi shoqin. Po po mërzita mos po del si ajo, fjalë si çaushi e punë si kërkushi moj Nrikull. Kumar, edhe te unë s'po ki besa. Po ai, a din qysh ka thonë ata të moqmit? Besnik bonu e besë mos e nden. Po një me mos të ankosh aty, kuj kom me ça hallin tem. Po, pra, hajt kumar, nisja fol. Po nuk po di prej ka moj Nrikull. Qysh nuk po din prej ka? Prej qaty të ku të dhem ma shumti. Po, a? Po. E ngo pra moj Nrikull. Hajt. Prej si e marrë në sheher mu kanë shtu këto gajlet. Po. Se përpara në katun s'i kom pas. Qyre, rryma ma ka pru shpirtin fyt qitu, tak. Qyre, uji, bërllogi, telefoni mua që pe përdori, fëmijëve duhet me ju ble libra për shkollë. Më ka hyp gruja në qafë, e po lyp me me ja ble një shami të re, mantilin edhe kundat, po thot më ti, ko marrë në sheher. Ka dal, ka dal, merr frymë. E, mirë, frymë po marr, po pare ku me marrë se? Hajt, se krejt këto i rregullojmë diqysh. Qysh bre Nrikull, hajt. Po ja nisim prej fillimit. Ha. Për rrymë, nxemje, bërllog e ujë, sa të nevojiten? Pa nja 700 marka, po. 700 po. marka, po. E për qira, e për telefon sa? Pa nja 450 marka, qashtu. E për libra t'fmive, e për mantil të grus sa? Pa për afërsisht sa, qiraja edhe telefoni. E për ushqim për një muj, qashtu sa të shkujnë? Mos vet Nrikull, ha bukë e but suxhuk. E, prit pak. Ha. Eh, qe kumar. Për tona qëto cikrrime, ty të vynë përafërsisht aty nja 2420 marka. Qe bre kumar, gajlet e vogla t'i hoqa, tash ka met veç një gajle, ku m'i gjetë ato 2420 marka? A, moj Nrikull, tash ma lyve kryt me koc. Fola llesh për ato që ka vesh. N'daç lyp, n'daç lep, pa punu kërkush s'tep.